Vetëm 17 milje detare ndajnë Sarandën nga Korfuzi, dy destinacione që operojnë në një treg të përbashkët turistik. Fqinjësia është kthyer në burim frymëzimi dhe bashkëpunimi, por edhe rivalitet, veçanërisht në industrinë e kroçerave. Vetëm 17 milje detare i ndajnë Sarandën dhe Korfuzin, një afërsi që shpesh është parë si një mundësi për të ndërtuar ura bashkëpunimi në fushën e turizmit. Për Sarandën ky afrim ka shërbyer si model dhe si frymëzim për të ndjekur shembullin e zhvillimit të turizmit në ishullin grek. Sipas kreut të industrisë së turizmit në jug të vendit, Arben Çipa, fqinjësia ka funksionuar si një marrëdhënie miqësore, nga e cila janë iniciuar ide të përbashkëta për impakt pozitiv në zhvillimin turistik të zonës. Ne të dyja palët në bashkëpunim iniciojmë ide të reja përballë partnerëve tanë të tretë, të cilët kanë dhe burimin e turistit, le të themi burimin e vizitorit, dhe në këtë kuadër e kemi parë që ka funksionuar. Por përtej bashkëpunimit, Saranda dhe Korfuzi operojnë në një hapësirë të përbashkët turistike dhe konkurrojnë pothuajse në të njëjtin treg. Ajo çka është qëndron dhe quhet akoma konkurrencë, dhe kjo do jetë e vështirë për të tejkaluar, është industria e kroçereve, ku Korfuzi si një destinacion i cili ndodhet shumë afër në distancë nga Saranda, e normale është të pretendojë të ofrojë këtë lloj infrastrukture për këtë industri, kapacitete padyshim për kroçeret, edhe alternime të programeve të ndryshme. Sipas ekspertëve, është koha që Saranda të adoptojë më shumë nga modeli i suksesit të fqinjit përballë dhe ta shndërrojë këtë rivalitet në përfitim të ndërsjelltë, nëpërmjet strategjive të përbashkëta, investimeve dhe qasje më efikase nga bizneset dhe qeverisja vendore.